O ti, si quti, Schwarzenegger, kujdes mi Schwarzeneggera, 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 Lara Croft Tomb Raider, hello, hello, hello. Hajde se kena lajm 3 për ty, hajde. Hajde. Sa po Po pra, për ty, pra, për ty. Sa po deklarova që shpërthimi ka më shumë për t'i dhënë shtëpisë për 5 ditë tjera se sa ti. Do t'jepi e përgjigje, po nuk ma lejon kamera. Unë e deklarova. Ej, edhe e pranoj që ua, si se ke trajnuar Rogerten 2.0 për mos me i hëngër A, ti the Ato dhe të për futme. Roge, për Jo, për ty, Joelin? këtë shparë se thash për ty, këtë tani, tha, si ka mundësi, tha, ajo e hangri karremin tem. Dhe kjo, gjithë kohë. Momër më Atëherë, stre a pra mund t'i atyre, marrim këto? e! Farë gënjeshtar, Ja, shive, shive, e! shive, Rogerta ma. 2.0 dhe Rogerta original. Unë që kam, kombinuar. Ej, po e pra Ajdari, merru me këtë, Rogerta 2.0 dhe Rogerta original. Ti, Respekte, shpifa, mërë burrë. respekte, Rogerta original. Duro, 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 duro. O frate, unë jam te plazhi, frate, kështu jam unë, tralala. A është e vërtet ajo që thash që ti ke ma shumë për t'i ofru se ajo? Ua, gënjeshtari. I ke A, përse shef publiku. Po më shef publiku, normal. Ej, o goca duhet mu spray, duhet mu spray. Po janë spray këto, garant, që po Duhet vizlojnë mu krejt. spray. Jemi spray pra? Jo, duhet tani, live. E, kena krejt ka një dhurat me kësi sene, mundi mi marrë. S'kan emra, janë thjesht. Unë e shkyta, po, it's okay. Selin, dëshiron një koktejl të ftohtë në frigorifer? Kjo është pa alkool. Kjo kush është me alkool? Kjo. Po kush është me alkool? Kjo është vodka sour. Po është. Është perfekt. Ua, du do një pra. Është ka ngel një vetëm për ty. Jo. Nga bomba se menaxheri lokalit sapo konfirmoi se kishte edhe një. Schwarzenegger, hello. Hello. Hello, Schwarzenegger. Ma lyj pije shpinën, maj, se pa kam prit për me ty shpinën. Po ma lyj shpinën, lupa. Oh. Schwarzenegger, vieni qua. Hey, po si qyr, hey, kur s'kem problem me armik, po të mërë Schwarzenegger me mund dash. Selin, Selin, Selin. Perfectly champion. Okay. Shumë barë ka ma. Kupton që jam the, mund kesh një karrierë të dështuar, kupton që jam ke thënë? Po jam të Do me thënë- frymëzumi, mota. Jo, jo, do me A se thënë, ke kuptu asnjë lloj diçka për me? frymëzimi. Je shumë definitivisht, do me thënë, në atë gjë që më the. A s'ke E di kuptu sa- ndonjë gjë për me? Jo, më nuk më pëlqeu fare. Po kush e ka në dorë? Se? Kush e ka në dorë? Jo, nuk e ke në dorë, nuk e ke në dorë ti, po mos ma thuaj ti, ti, ish ortaku im. Po mund ta kesh me ndoshta jo me inshallah. Unë do ta kem shumë sukses. Unë që jam i marum, do që me punoj batash, fort. ti më Puna, thu, puna ti të bën ke me ken ma i suksesshëm, marumi në botë, edhe që me pjesë e batash, fatit, me lujt edhe vetëm mira pjesë e mori. fatit, Apo jo, Selin. Fati edhe puna. Sa nuk keni ka diu, keni ka diu thotë. Ti ne si Po, njeriu me fat, loko. I dhe në kosh plerash, e gjen mënyrën edhe del nga Po, koshi plerave. e vërtet. Kështu që mjafton të kesh Sa pak i shko fat. Selinit? Ha? Sa S'është e shko? imja. Aha. Ma i dhe mu pak. Mund ta hidhim vetëm Kjo kështu. është sun spray për trup edhe për fytyrë. E don trup? Avash avash, do ta. A ta bëj unë e para? Po më. A? Po më. Se pastaj të të rri rahat? Ej, pse që është dhe jo, me? Se të me thamë jo. Kush? Unë du mua edhe në pishinë, guys. Rila. Unë du mua edhe në pishinë, se din. Do i vështirë? Reels, Reels. Do i them. Reels do na filmoj të bëj një video, një Pa, do na spot filmon apo? kush? Jo, Reels Instagram. Thjesht na xhiro. Okej. Thuaj ti që unë dua të filloj Reelsin tim edhe fillon. Vaj madha, mund ta filloj Po, Selin, Reelsin se unë tim? s'di qa- Dhe duhet të qa do me themi thënë, diçka Selin? për Po, për informacione për Helidor. Okej, më thuj, ku i kemi informacionet për ta? Selin, qa do me thënë, o Selin? Aha. A do jena përballë kamerës, qa do bëjmë? Do ulesh tu, ky është spoti Helidor Po. dhe xhiron kamera Qa vetë. do bëjmë? Do shpjegosh produktet e Helidor. Të gjitha? E di ti se e ndërton video. Një nga këto. Vllai madha, mund ta filloj Reelsin tim? Është perfekt. Wow, i shifton. Bombastik, bombastik. Oh, mama të kem. Unë do mama, për, te- do bëj Reels për After Sun. Ti do ti do bësh për gjithë Për gjithë? A je Jo, jo. sigurt për Mirë gjithë? është ti bësh tani Reels. Çdo produkt i ekspozitorit janë pjesë e Helidor, që është një nga produktet e Farmaset, që është për mbrojtjen kundrejt diellit që kishte gjithë atë shpjegimin që ne lexuam zarf. Tani se për çfarë bën ti, ideja është që ti pa bën për Helidor. Po, okay. Do të thënë, këto janë produktet e Helidor, Helidor është pjesë e Farmaset, që është vetëm për mbrojtjen, do të thënë është Do spostojmë nga këtu, Selin? Selin, mi kalo pak ato gjinset ti vesh atje. Lexon brenda, e di se keni shpjegim shqip. Atëherë unë do futem nga ne. Po qa duhet bësh, do lexosh? Let's go, Drake, baby. Oh, miri West Side Family. Ti që... Po, miri. Si e mirë? Mirë, miri, sa koha. Shumë kohë. Qa ke bo? Hiq, mirë, ja, kalova këtej. Takova ca shok. Ke arë në plazh? Po, kam në plazh. Si duket? Mirë, super. Ke arë kështu me apartament? Po, me apartament. Me qera? Me kabinë. Me kabinë. Dikur. Desha me ta thonë, po thash e di apo se di. Po. Me kabinë je? Me kabinë jam. Ja, po mirë. Sa të buka këto gomerdar, si quhen këto? Flamingo. Tullumbacat. Tullumbacat. Mere këtë se vje goca ime ta merë. Këshin ka shfrymo. O, po do shiko, do pompë kjo. Mirë se kemi tjerët. Doktor. Atë e fryve? Ua, i madhi. Jo, jo, jo ishte shfryrë. Për zotin. Ishte shfryrë. Wow! E të kemi mata dhe një. Kristina, kjo është përgjigja ime. Kjo është përgjigja ime. Unë atë s'ka pas të gjatë ta Lake Selin. Pritit mos e kam mikrofonin.